Për veten time sa herë për veten tënde. Edhe një herë, për veten time sa herë më është dashur. Dhe për ju, dhe për ju sa herë më është pyetur. Bëre një sherr. Edhe një herë. Bëre një tip për veten time, sepse ti çorap vetë flasësh. Që unë s'të lë të thuash budalliqe. Edhe thua njerëzve s'ju le të thuash budalliqe, dhe unë s'do të lë ty të thuash budalliqe. Tani, për veten time kam folur gjithmonë. Një, dhe e dyta. Për juve sa herë më është pyetur, siç është pyetur çdo kush në këtë shtëpi ka thënë Danja, dhe unë kam thënë një mendim. Prandaj dhe dje, kur më pyet, thash nuk do jap asnjë koment. Dhe më tha Ledioni përse? Për çfarë arsye? Sepse ju dilni me këto fjalë. Ju dilni me këto fjalë pastaj, sepse ju jeni ca njerëz që e bëni të gjithë gjën për ligësi, për dashakeqësi. Ju nuk ta merrni të mirën për të mirë. Ju ta ktheni në dashakeqësi. Ti ta kthen në dashakeqësi. Kur se kam pasi profesor, asnjëherë, as me ty as me askënd. Atëherë unë e kam pasi profesor ku kam thënë që unë për ty kam menduar që ti je një lojtare e drejtë për atë. Ti je një lojtare e drejtë dashakeqësisht, ajo që unë ju thash dje, ju thash unë dje ti je një zonjë që nuk e ke ide kush është e drejta. Dje, unë kur i thash njerëzve e lëm këtë muhabet që të mos jeti shkelimi në fundit sepse duket që është e mërzitur, kjo është dashakeqësi. Jo, s'isha e mërzitur, po s'isha me konfliktja. Kjo duket dashakeqësi ty. S'kishe me konfliktje pse? Pse s'kishe me konfliktje? Pse gënjen njerëzit jashtë vjezor? Ne dje të lam ty sepse ti dje ishe lum në surrat. Këtë thuaj të vërtetën. Ishe lum, erdhe duke bërë llogarit me veten tënde. Ua ku çeka unë. Po jo me mua, moj. Jo me mua, mos fol me mua. Nuk të ka kërkuar njeri më. Am ke parë të drejtojmë në përshpi, vetëm kur ti lëshon mufta, unë do drejtojmë të s'kanë qatë tem. Do me thënë, ajo që unë thash mbrëm, ishte dashakeqësi nga ana ime. Nuaj, më përgjigj, ishte dashakeqësi nga ana ime, ajo që thash mbrëm. Ajo që thash mbrëm, ishte dashakeqësi. Edhe ku ke dalë me zarë të zitë njëtën gjë ke bërë, ke të gjithë. Ha moj, se s'ke,